me nxitim dhe përmes sulmeve të paprincipta nga përfaqësues të majorancës bërë deputetëve të opozitës. Thellon përgjegjësinë e tij për megaferën më të madhe deri tani, që është pikërisht grabitja e portit të Durrësit, asetit më strategjik të Shqipërisë. Kryeministri aktual i kapur në flagrancë si organizatori, miratuesi dhe përfituesi kryesor i grabitjes së portit të Durrësit, sot është nën akuzë për para të gjithë shqiptarëve, sepse faktet flasin vetë, faktet janë shumë të rënda dhe të pamohshme. Së pari, prona më e rëndësishme në pikpamjen strategjike dhe ekonomike të Shqipërisë do t'i jepet kompanive guask me pronar të fshehur, pra me pronar të panjohur, me fonde të panjohura dhe që nuk u dihet origjina e tyre. Thënë thjesht, asnjë shqiptar nuk e di se në duart e kujt po përfundon një pron e tillë kolosale. Së dyti, projekti nuk është një projekt strategjik, por është thjesht një projekt ndërtimi pallatesh dhe apartamentesh, pasi në fund të gjithë këtij projekti rezultojnë të ndërtuara vetëm dy hotele me 800 shtretër dhe një marinë e vogël me 280 vende parkimi. Pra, gjithçka është orientuar tek biznesi i apartamenteve dhe prona strategjike e portit Durrësit, më e rëndësishme që ka Shqipëria, falet për apartamentet. Do të falen qindra milion euro taksa, falen 820.000 metra katror me një vlerë dhe kjo qindra miliona euro, ndërko që është parashikuar edhe fond për shpronësime të tjera dhe gjithë kjo të të bëhet për ndërtuar apartamente. Përjashtimi nga taksat është një shkelje flagrante e Kushtetutës Republikës Shqipërisë, pasi trajton në mënyrë të diferencuar dhe diskriminuese bizneset e së njëjtës kategori. Pra, në Durrës, kompanitë e ndërtimit të zakonshme do të paguajnë 7% taks, 4% për taksën e ndikimit në infrastrukturë dhe 3% taksën e strehimit social, ndërsa apartamentet Edi Ramës do të përjashtohen nga kjo taks. Ashtu siç dele qartë nga plani financimit të projektit, kemi të bëjmë një skem të pastër dhe të mirëfill të pastrimit të parave, sepse vetëm 6.8% e investimit prej 2 miliard euro do të financohen përkatësisht 3.4% nga aksionerët dhe 3.4% nga bankat, pra rreth 130 milion euro. Ndërsa pjesa tjetër, 93.2%, do të jetë me vetë financim, pra prit të shiten apartamentet që vazhdoj investimi me apartamentet e tjera. Me gjithë se Bashkimi Europian ka qenë i qartë dhe i prerë lidhur me pasaportat e arta, për të cilat rrezikohet seriozisht ndalimi i lëvizjes së lirë të qytetarëve shqiptarë në Bashkimin Europian, marrveshja Edi Ramës parashikon që kushdo që blen një apartament mund të favorizohet me një pasaport shqiptare, pra të lëviz në të gjithë zonën Schengen. Përse Edi Rama është i gatshëm të sakrifikoj edhe lëvizjen e lirë të shqiptarve? Përgjigja është e qartë, për të pastruar paratë. Bashkimi Europian ka qenë i qartë dhe i prerë që ky projekt është në kundërshtim të hapur me marrëveshjen e stabilizim asociimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Europian. Përse Edi Rama është egërsisht kundër transparencës dhe kundër zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit, duke insistuar në avancimin e nxituar të këtij projekti mafioz dhe jo transparent? A mungojnë në Europë investitorë shumë fuqishëm dhe serioz që mund të investonin seriozisht dhe me transparencë në portin e Durrësit? Cili është fati, kur do ndërtohet dhe a ka burim financimi për portin e ri të mallrave që do duhet të ndërtohet e që kushton të paktën mbi 1,5 miliardë euro? Errësira e plot e qëllimshme për këtë çështje madhore është për t'i humbur Shqipërisë dhe shqiptarëve këtë aset ekonomik të paçmuar, siç është porti i mallrave, për të ndihmuar tërë ata që kanë interesa edhe në defaktorizimin
e Shqipërisë dhe humbjen e rolit të saj si nga pikpamja ekonomike, ashtu edhe nga pikpamja politike dhe geostrategjike. Është shumë e qartë se projekti nuk është as pak strategjik, nuk është as pak turistik dhe nuk është as pak transformues për potencialin turistik të qytetit, sepse është qartësi një biznes ndërtimi apartamentesh duke grabitur pronën më strategjike të Shqipërisë. Është koha që drejtësia të veproj sa më parë në thellësi për këtë mega aferë, e cila tashmë është në dritën e diellit dhe që ne do t'i shkojmë deri në fund edhe me faktet e reja që do të bëjmë publike. Faleminderit. Mariglen Kume nga Gazeta Panorama. Në DNA-n tuaj, a ka persona ose politikan të përfshirë në çështjen e portit të Dusit, qoftë nga majoranca, po qoftë edhe nga opozita? Dhe pyetja e dytë, çfarë do të bëni ju për ta ndaluar këtë projekt, Partia e Lirisë për ta ndaluar këtë projekt, pasi është planifikuar që më datë 24 nëntor në seancën e radhës të kalojnë për të miratuar? Pasi diskutim që në krye të gjitha afere dhe përgjegjësin kryesore e ka Edi Rama, sepse është ai shkelës i kushtetutës, është shkelës i ligjeve dhe është gjithashtu edhe mashtruesi i opinionit të publik, pikërisht për të fshehur këtë projekt të mafios. Dhe kjo gjë është tashmë e qartë, është në dritën e diellit dhe faktet e tjera do dalin në vazhdim. Pasi diskutim që ai është mësuar që në çdo biznes, çdo aferë të tillë, gjithmonë të përfshi përfaqësues të opozitës apo të quajtur pseudo opozitar, por përgjegjësia është e tij. Firmat janë të tij, mashtrimet janë të tij. Kështu që kjo është i përgjegjësi penale e pa diskutueshme, sepse bëhet fjalë për pronën më të rëndësishme të Shqipërisë. Iniciativat tona nuk kanë ndaluar dhe nuk do të ndalojnë. Ju e dini shumë mirë, dohën që edhe ishlësia ka qenë forca kryesore që është marrë me denoncimin e kësaj afere, që në fillimet e saj, të kësaj çështje, dhe së dyti jemi bashkuar iniciativës së deputetëve të opozitës dhe të Partisë Demokratike duke çuar çështjen edhe në gjykatën kushtetuese, sepse është një problem i madh kushtetues, është diskriminim i hapur i një kategorie biznesi, pra për ndërtuesit që sjell Edi Rama dhe që i favorizon në mënyrë të palishme korruptive krijohen lehtësira të jashtëzakonshme, ndërsa për ndërtuesit e tjerë në Durrës edhe kudo në Shqipëri kemi ato kushte të cilat tregojnë një pabarazi të jashtëzakonshme, pra sjellin në një diskriminim. Padyshim ne do të ndërmarrim çdo iniciativë, jo vetëm në thellimin e denoncimit, por edhe në prandalimin e këtij projekti mafioz, sepse kjo rrezikon përveç të tjerash, përveç është një korrupsion skandaloz dhe një pastrim gjigant parash, por kjo rrezikon që Shqipëria për një kohë shumë të gjatë të mbetet pa port mallrash dhe ky do të ishte një problem madhor për të ardhmen e vendit edhe për gjithë zhvillimin ekonomik, përveç problemeve tjera që do të na sjellë dhe me procesin e integrimit evropian. Zoti Meta, a e kanë lexuar deputetët e Partisë së Lirisë padinë që është bërë në kushtetuese nga ana e Partisë Demokratike, pasi vetë brenda demokratëve ka disa kontradikta, se thonë padia nuk ka lidhje me ligjin për çështjen e portit të Durrësit, pra ka kontradikta se padia nuk është e saktë ose është bërë thjesht sa për të bërë opozitarizëm jo real? Diskriminimi është kaq i qartë, është kaq i provuar, ju keni parë dokumentet e komitetit strategjik për gjitha përjashtimet antikushtetuese dhe të palishme që qeveria u ofron pronarëve të fshehur në Guaska. Kështu që deputetët tanë kanë qenë dhe janë të ndërgjeshëm në gjitha iniciativat që do të merren, jo vetëm me gjykatën kushtetuese, por edhe me institucione të tjera drejtësisë, nëse ato nuk do të veprojnë vetë, duke qenë se kjo është një mega afer kaq publike dhe skandaloze.
Rineta Shevroja, televizioni ABC. Zoti Meta, ditën e sotme në konferencën që pati Kryeministri Rama me gazetarët, ju referua edhe akuzave që janë bërë për portin e Durrësit dhe konkretisht, po e citoj, ka thënë që të gjithë akuzat, pra janë një prodhim të një tërbimit të madhë në ngratash dhe spionësh për investimin më të madhë të huaj në rajon, për një investim që do tjetë krenari komtare dhe që do të transformoj turizmin dhe gjithashtu edhe qytetin bregdetar. Çfarë përgjigje keni për këtë? Krenari si inceneratorët. Këto janë krenarit e investimeve të tije mafioze. Krenari si inceneratorët. Kështu do përfundoj dhe kjo histori do përfundoj me disa bedela në fund fare edhe gjithë historit që meren me mashtrime, që meren me falsifikime, që meren me shkeljet ligjë, ati do përfundojnë. Dhe unë kam edhe i mesaj tjetër për gjithdo punonjës në zyrat e shtetet të administratës, tjeti kujdeshëm, të ruaj integritetin e ti, të mos i bindet urdhrave të cilat e kompromitojnë në shkenin e ligjit, në falsifikime dokumentave zyrtare, në vjedhje, në grabitje, pasi Edi Rama e ka zgjidhur problemin e ti. Edi Rama në mënyrë të pashmangshme do tjetë shumë shpejt përballë drejtësisë. Mesazhi i 12 nëntorit ishte i qartë, ai është vetëm fillimi i asaj stuhie demokratike që ka nisur në Shqipëri dhe që do t'i japi përgjigjen përfundimtare pinjollit të kristaqit, të kolegave dhe të byros politike që kujtuan se mund të ekzekutonin pluralizmin politik, ndërkohë që kjo ëndër është varrosur njëherë e përgjithmonë për gati një viti, e sidomos duke filluar edhe nga 25 korriku dita kur kemi Partinë e Lirisë. Një pyetje lidhur me portin e Durrësit. Ju thatë që ne do të përdorim të gjitha mjetet për të parandaluar këtë aferë korruptive. A është në plan edhe një denoncim ose një padi në organet e drejtësisë? Besoj se ishte shumë i qartë. Do të bëjmë të gjitha veprimet për të parandaluar këtë krim monstruos që mund ta bëj vetëm i njëri, i marr peng nga ata që kërkojnë defaktorizimin e Shqipërisë dhe që e kanë arritur deri tani, duke shkatruar edhe potencialin e jashtëzakonshëm që ka vendi ynë, duke patur portin e Durrësit, sepse ky azgjison portin dhe ndërtimi i një porti të ri, jo vetëm do të ishte shumë i kushtueshëm dhe do të kërkonte shumë kohë, por do të devionte gjithë trafikun sot importeve dhe të eksporteve që zhvillohen përmes portit të Durrësit në portet e tjera të rajonit. Kjo është një histori tepër e qartë. Razila Muslima nga Euronews Albania. Zoti Meta, sot në Komisionin e Ekonomisë ku po diskutoi projekti për portin e Durrësit, zëvendës ministri i financave zoti Gadia tha se në këtë projekt, ky projekt do të sjellë një zhvillim të madh ekonomik për zonën dhe do të shtojë 12.000 vende pune. Keni ju dijeni nëse këto vende pune do të jenë për shqiptarët apo për punëtor të sjellë nga jashtë, ndoshta nga Pakistani apo Këto janë si ato 300.000 vende të punës që do të hapë rilindja. Ku janë ato 300.000 vende të punës? 700.000 shqiptar të përzën nga rilindja në Shqipëri. Këto janë mashtrimet e rilindjes. Ku është inceneratori i Tiranës? Ku është procesi incinerimit që paguan çdo qytetar i Tiranës edhe i Shqipërisë taksat? Në mënyrë që çdo ditë, çdo sekond, ata që janë në kërkim, që kanë hedhur atje firmat si pronar për llogaritë të Edi Ramës, vazhdojnë të marrin lekët e tyre. Ku është investimi Guackës nga Holanda për inceneratorin? Shkoni shikojnë atje. Ka atje? Jo. Janë lekët tu të taksa paguese shqiptare që shkojnë tek Guacka atje edhe ato e di shumë mirë Edi Rama se kush i merr edhe se si ndajnë. Zoti Meta, dhe një pyetje lidhur me protestën. A u arrit qëllimi që kishit juve përmes asaj proteste? Pasi diskutim. Edhe kam bërë të qartë të ëndra Edi Ramës për të ekzekutuar pluralizmin politik është varrosur një herë e përgjithmonë. Dhe shumë shpet triumfi i lirisë, i pluralizmit politik, i demokracisë, i qytetarisë dhe i shqiptarisë do të jetë ngavnjëmtar.
Kjo është shumë e qartë. Osman Stafa, News 24. Zoti Meta, ne Shqipëria prej kohësh është kthyer në një vend që prodhon shumë akuza. Ai shumë akuza prodhohen në një ditë sa që është bërë dhe pak e vështirë për qytetarin e thjeshtë për të besuar. Thënë ndryshe, për portin e Durrësit që është kthyer siç ishte çështja e inceneratorëve, është kthyer një çështje madhore, pasi e cilësoni një nga aferat më të mëdha korruptive të Evropës. Ju flisni për dokumenta. Dokumenta që do të vërtetojnë që kjo është një aferë. A zotëroni dokumenta të tila, Zoti Berisha dje përsëriti diçka po të njëjtë? Pas një diskutim. Po kështu thatë ju dhe për çështjen e inceneratorëve. Mbani mend kur nxorra letër faktën atëra? Apo se mbani mend? Si doli? Është Rama aty. Edhe do përgjigjet Rama, ai është koka e gjithë aferës së inceneratorëve. Po ashtu thoshit ju edhe në fillim, jo, po edhe kjo së shuaj apo s'është ashtu apo. Mos keni asnjë shqetësim jo. Zhvillimet do të jenë shumë të shpejta. Dhe këtë tregon edhe vetë nxitimi i Edi Ramës, që për një çështje që është kritikuar kaq shumë edhe nga partnerët tanë, edhe është një çështje, edhe një investim, edhe një pallat të bësh në një zonë këtu në Tiranë, duhet të bësh konsultim publik me komunitetin, duhet të japësh zgjidhjen më të mirë dhe. Jo për asetin më të rëndësishëm të Shqipërisë edhe të shqiptarëve, që është pikërisht porti i Durrësit. Është kafshat e madhe, do të ngecin gryk. Faleminderit. Jo juve, atyre.